Territori shqiptar për ditën e diel, parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -1°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17°C. Era do të frymë një shpejtësim mesatare, 1 deri në 8 m/s, në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër, 7 deri në 14°C, Kukës, -1 deri në 4°C, Peshkopi, 4 deri në 10°C, Tiranë, 9 deri në 17°C, Durrës, 10 deri në 16°C, Kavaj, 10 deri në 17°C, Elbasan, 9 deri në 16°C, Berat, 10 deri në 16°C, Korçë, 3 deri në 7°C, Vlorë, 12 deri në 17°C, Gjirokastër, 8 deri në 14°C, Sarandë, 9 deri në 15°C.